Pas më shumë se një javë e hetime të thelluara nga policia e Lezhës në bashkëpunim me prokurorin, përshkon drejt fundit edhe dokumentimi i ngjarjes së ndodhur me 19 prill, ku mbeti i vrar Ardian Nikulaj. Ditën e sotme është bërë i mundur edhe identiteti i plot i 5 bashkëpunëtorëve dhe ekzekutorit portugez. E ndërkaq ditën e djeshme, policia e Lezhës në bashkëpunim me forcat pëlumbare Renea, bën të mundur edhe gjetjen e motorit me të cilën autori u largua nga vendi i ngjarjes. Ditën e sotme vijojnë kërkimet në Lumindrin, pasi dyshohet se aty është hedhur edhe arma me të cilën autori kreu edhe krimin. Pamjet e shkëputura nga kamerat e sigurisë duken 5 bashkëpunëtorët, të cilët kanë qëndruar në hotelin e Nikulajt, dhe shtetasi anglez Stephen Hunt është parë edhe në ambientet e brendshme të lokalit. Janë pikërisht këto pamje dhe prova të tjera materiale që kanë nxjerr zbuluar grupin e të huajve. Burime të sigurta për Top Channel kanë siguruar edhe identitetin e plot të grupit. Autori që kreu ekzekutimin është shtetasi portugez Ruben Ribeiro Saravia, i lindur në vitin 1995. Bashkëpunëtorët janë Edmond Ernest Haxhia, i lindur në vitin 1985 me shtetësi shqiptaro-britanike, Harry James Simpson, shtetas britanik, i lindur në vitin 1991, Harriet Bridgman, shtetase britanike, e lindur në vitin 1995, Thomas Mithan, po me shtetësi britanike, i lindur në vitin 1988, dhe Stephen Paul Hunt, shtetas britanik, i lindur në vitin 1974. Policia e Lezhës ka ripyetur sërish nënën e Edmond Haxhis pas gjetjes së motorit pak metra më tutje shtëpisë së tij. Para uniformave blu, ajo ka rideklaruar se nuk di asgjë për këtë ngjarje, madje janë tronditur kur emri të birit është parë si i përfshirë në vrasjen e Nikulajt. Pas mbledhjes së provave materiale, si rrobat e autorit, makina me qira apo motorit të cilit ishin siguruar t'i ndërronin targën, policia vijon kërkimet në Lumindrin pasi dyshohet se aty është hedhur edhe pistoleta. Për Top Channel, nga Lezhë, Brigjilda Deda.